paralajmërimet për rritje të çmimit të energjisë elektrike nuk i ka pritur mirë Fatmir Sopi nga Prishtina. Ai thot se familia e tij, 6 antarëshe, 3 prej tyre fëmijë që janë duke u shkolluar, kanë rreth 600 euro të ardhura mujore. Me pas mundësi këtu më rrit tornat mujore, ju më rrit energjia, ju më rrit çmimet, produktet, u rrit buka, u rrit. Thot se me këto të ardhura me zia del të kaloj muajin. Mës me konë që ata vlazni që na i një muajnë për joshti, as që ata qenë së më kishin hongën mu personalisht për veti për vlasë. Me rritje të çmimit të energjisë elektrike nuk pajtohet as Mehmet Goleshi. Ma energjinë mos me fol heq. Kur t'je pa të premtu, kur t'vi, ka me zbrit, kjo po i pa ne. Kundër kësaj rritje, është paralajmëruar protest nga PSD-ja. Ky propozim në njërën anë i favorizon edhe i faktorizon ata të cilët kanë shumë, ndërsa i ndëshkan edhe ju qëtë barë të pa një barë shumë të ronë për tjeret dhe që janë shumica në këtë vend. Një protest të ngjashme është mbajtur edhe para dy ditësh, ndërsa në kuvend nuk kaloi propozim rezoluta e opozitës që e ndalon këtë rritje. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë.